Thank you dhe ty Miley, faleminderit për vokalin ton. Dhe vazhdojmë me udhëtimin ton për të shkuar drejt fesë, sepse është ai momenti ku e kemi me shumë kënaqësi për të takuar miqtë tanë që ndodhen atje për të folur rreth fesë, rreth çdo gjëje normalisht. Personazhi i radhës është një person që ka një diplomë për master dhe master në menaxhim dhe ndërmarrje, por mbi të gjitha është drejtore ekzekutive e një organizate jo fitimpruese të qendrës për mirëqenien e gruas. Shtëpia e sigurt e cila ofron hapësira të sigurta për të mbjetuar të dhunës në familje, gra dhe fëmi, pra për të ndarë përvojët e tyre personale gjatë largimit nga marrëdhëniet abuzive për të udhëhequr në rrugën e rimëkëmbjes. Ja, fantastike. Aja kushton karrierën e saj çështjeve të drejtave të njerëzit, barazisë dhe drejtësisë sociale dhe është përgjegjëse për një gamë të gjerë shërbimesh mbështetje të drejtë për drejta për gratë që kanë përjetuar dhunë dhe për ngritjen e vetëdijes se dhuna nuk është kurfa e tyre. Shumë kauza të rëndësishme, mendoj që do jetë një bisedë, një kafe mjaft interesante me gjithë këto gjëra, domethënë pozitive, qëllime pozitive. E deftë direkte për mostu zgjatur me unë për të folur direkte me zonjën Ardita Ramizi Bala. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje nga Peja. Mirëmëngjesi nga Tirana. Ç'bëhet andej? Si jeni zgjuar sot? Mirë shumë, pak vap, po mirë. Tani kujt i thoni vap ju aty? Sa është temperatura sot? Sot po duket do të shkoj deri në 36. Okej. Dje ishte pak më shumë, po për neve pakës më shumë. Pak më po tolerueshme për arsye se jena mësu më qenë më freskët. Po sigurisht. Okay. Shkak të jetë në rrethojnë. Kurse ne tashmë po mësojmë me këto vapënet të mëshme që vazhdon vetëm rritet këtu tek ne. 39 kanë thënë që do shkojnë temperaturat sot. E frikshme. Absolutisht e frikshme. Zonja Ardita, jam kurios duke qenë se dhe nga prezantimi që bëra u përqendrova tek ato qëllimet tuaja të organizata juaj jo fitimpruese pra për të mirën e grave, të drejtat e njeriut. Doja të zgjatesha pak më shumë te kjo dhe për të flisnim pak për gruan dhe të drejtat e saj në Pej, në qytetin tuaj. Po, kemi filluar shumë vite më parë, mojnë të thëmë, më një herë kam filluar punën për barazin gjenore kundër dhunës në baza gjenore, më një herë pas luftës, në vitin 1999 me organizatën i RCA apo International Rescue Committee, edhe do të thoshe se përseptimi i sotëm, në këtë rast tani i feminizmet, është diçka më pozitive dhe shumë më e mirë e paraqitur se sa ishte kur ne filluam shumë vite më parë. Gjithnjë me shumë femra, sidomos ato më të reja, të cilat nuk ngurojnë të identifikohen si feministe, me gjithat, gatishmëria për të identifikuar veten si feministe nuk do thosh shumë nëse nuk jemi të gatshëm të marrim edhe përgjegjësinë për ndryshimin dhe punën afatgjate, kërkuese dhe ndonjëherë edhe frustruese që vjen me të. Na me punu çdo ditë me rastet e dhunës në familje, mu ballafaqu çdo ditë me problemet, edhe nuk është një numër i vogël, sidomos tani pas pandemis kur ky numër ka filluar të thjeshtë të dyfishohet apo trefishohet, nuk është lehtë, por prapse prap punat të cilën ne kemi krijuar për këto 23 vite, do të thotë se e kemi ofruar, e kemi bërë një bazë, edhe tani është më lehtë për shkak se e kemi edhe përkrahjen e legjislacionit, e kemi përkrahjen e qeverisë, komunës, edhe kjo është shumë ndihmuese në këtë rast. Ardita, mund të themi që përsa i përket pra barazisë gjinore, është më shumë e prekur kjo temë në Pej, apo ju konkretisht e ushtroni aktivitetin tuaj në Pej, po e ushtroni për gjithë qytetarët shqiptare? A është më e prekur në Pej? A është një nga qytetet cilat e ka problematikën më të lartë Peja? Jo, nuk më thonë që ka Peja problematikën më të lartë, për arsye se ne punëm si rjet, në gjithë Kosovën, në gjithë regionin, apo edhe në të gjithë Evropën, ne kemi rjetin e strehimore për grave të cilat bashkunojmë. Mund të me thonë që ato që e ka rritur pak kësë pandemija dhe problemet të cilat ka ndollur gjatë kohës kur ne ishim të izoluar, por edhe Peja prafërsisht e ka të njëjtë numrin si qytete tjera të mëdhaja, ne prafërsisht i strehojmë deri 100 gradë fëmi gjatë një vite. Po, dhe më thëmë, raset kanë qenë të shumta, duke menduar të gjithë to që ju po thoni që kanë qenë brenda një viti, ka shumë njerëz, por besoj që duke ardhur në vitet në vazhdim, është ulur si problematik, apo jo?
apo ka qenë në rritje? Jo, po më duket vitet, këto vitet janë duke u është rritur numri për arsye se ata dhe përkërkojmë na. Nëse shohim një statistikë kudo në për botë, 15-18% në botë e raportojnë dhunën. Mendoj që kjo ndodh shumë pak tek ne. Një numër shumë pak, bile një statistikë ka dalë shumë e tmerrshme ku thuhet se vetëm 5% në Kosovë raportojnë dhunën. Kjo është edhe ideja që ne bëjmë thirrje të flitet për dhunën, sepse dhuna është nuk është vetëm një problem familjar, por është i krejtë shoqërisë, duke ditur pasojë që ajo sjell tek fëmijët edhe tek shoqëria. Kjo është edhe arsye pse ne tërkohëm punojmë në parandalim, duke ju thënë grave që duheni ta raportoni atë, mos mbet në heshtje. Por nisur edhe nga fakti që ne në fakt në kulturë kemi që të heshtim, dhe jo vetëm për dhunën, po e kemi në kulturë të heshtim për shumë prej problematikave tona, mendoj që nisur nga tradita dhe nga kultura jonë është akoma më e vështirë të flasim për kauza të tilla, apo jo? Besoj e ndjeni këtë në të gjithë rajonin. Shumë e vërtet, ajo është, ata e marim si, si diçka tonën, me qenë se nuk është, sepse nuk ka kur gjëtë mirë me heshtë dhunën, po edukimi janë është se kur shkon nuse, ti dush me qenë grua e mirë, me heshtë, për çfarë do probleme që ki, kjo është ajo edukimit të cilën e kemi mbajtë me breza. E tani, kur ne shkojmë dhe ju thëjmë grave që nuk duhet me heshtë, duhet me folë, si të mas për nga smimi seksuali dhunën, të rinjet, kur shkojmë për shkolla, i thëjmë që kush të qoftaj, gjagjaj, profesori, mësusi, ju duheni të folë, aty pak kësë ngurojnë, edhe që ajo është ajo qështja ku na ma shumë të duhet mu përqendru që të flasim rëstyre gjerave. Absolutisht. Ju jeni duke folur tashmë i bët një apel atyre të cilët janë prej kësaj dhune, por le të flasim pak edhe çfarë duhet bëjmë ne si shoqëri në total, pra edhe njerëzit cilët nuk janë të prekur drejt për drejt, por janë të prekur nga fenomeni, pra gjithë shqiptaria është prekur nga fenomeni, çfarë duhet bëjmë si shoqëri për të mbështetur? Ne si shqiptare kemi stigmën shumë, stigmën e cila e fajson viktimin. Edhe kjo është ajo heshtja, kjo është ajo gjëja kur gruan e nuk e lejon me folë. Se gjëja e parë që ndodhë është ti ke faj. Për shembull, kjo ndodhë, këtë shoqë gjithë do të dikë të gratë tona, kur i thamë që sa vite ka ndodhë kjo gjë, kjo ka vazhduar ta ratë, ta abuzon në format të ndryshme, thotë nga fillimi, atëherë pse s'ki biseduar me dikën, është për shkak se tërkohën më thëshën që ti ke faj. Edhe na si shoqëri duhet këtë ta thyem, që nuk është faji i viktimës i gruas, për faji i personit i cili abuzon. Absolutisht. Zonja Ardita, flasim pak për pejen. Flasim për pejen si një prej perlave të të gjithë Ballkanit, në fakt dhe sidomos për ne shqiptarët është një ndër destinacionet më të preferuara. Tani që ka ardhë, po vjen gushti, jemi në fund korriku, ma mërmëndja që peja ka filluar të gjallërohet, të mbushet plot e për plot me njerëz, të fillojnë dasmat, na fol pak si është atmosfera në këto kohë aty. Peja është pak rahasushme për nga bukuria, klima, e cilë është një destinacion i preferuar turistik, së bashku me trashëgimin pasur kulturore. Pra, unë e dua shumë Pejen, është një qytet i lashtë me bukuri mahnitëse, të bjeshkëve, kryë larta, kullave të bukra krenare, të cilët tregojnë se kemi një trashëgimi autentike, faktit të cilat kemi edhe, apo është simbolika e bukur kuptim blok të thënja e Aristotelit të madh, ku thotë se jeta rrjedh nga rrjedha e lumenjive, pashtu kjo pjesë shkon shumë për shtati për shkak se këtu e kemi edhe lumin e bardh, kemi shumë festivale, tani ka ardhë mërgata, kemi pasur anibare një cilje ka mbush qytetin me ku janë shfaqur mbi 300 filma, të metrazheve të ndryshme, ka qenë një bukuri. Thjesht, peja të inspiron, sepse këtu edhe natyra është një muzë. Sigurisht. A është vera momenti dur për të ardhur në pej? Për më ardhën pej është gjithmonë bukur, po mëse bukuri në pej është muaj qershor, ku se cilën kanë të pejës, shihet era e blinit, sepse peja ka edhe një vitori që gjithë qyteti ka bli ku dhe që shkon, edhe ajo aroma e mahnitëse e blinit thjesht të lem pa frymë. Përse i përket natyrës, ju po thonit që ka edhe një natyrë shumë të pasur, të cilën e besojmë se e kemi parë vetë, por gjithashtu edhe një jetë kulturore shumë të pasur. Si pas jush, nëse do i marrim të dyja aspektet, edhe turizmin natyror edhe atët kulturës, çfarë na sugjeroni të shohim në pej?
Pea ka shumë vende për të vizituar, duke filluar nga Gjamit, Patrikanat, bilet shtunden ishte këtu në Peshë, Sisil Gjafa, i cili hapi edhe Muzeun e Arkivit të qytetit, okay. Që ishte shumë madhështore. Mos flasim për restorantet të ndryshme ku hahet shumë mirë, ushqim shumë edhe tradicional, edhe kuzhinat të ndryshme, edhe normal që kena Perlën e Rugovës, gjithashtu Drinin e Bardhë. Për mu peja kuta që të shkosh është bukuri. E përsa i përket pastaj jetës së natës, apo muzikës që mund të gjesh në peja, apo atyre çarshive të vjetra ku mund të dalësh dhe të pish diçka, besoj që pejas nuk i mungojnë as këto, apo ja? Asgjë, ke muzikë deri kur aty lejohet, dhe më thonë deri dytë të natës. Ok, pse deri në dy e keni të lejuar? Po. Pa s'keni orarin e zgjatur ju? Ne keni deri në 12. Po pra... Jon disa kafe bar për të rinë në formën e barëve të natës, aty lejohet deri në 2. Përndryshe po, 12 është për qytet. Asa mirë. Një destinacion peja që mbetet një xhevahir i të gjitha trojeve të mbar shqiptare, kështu që ja vlen gjithmonë vizita. Zonja Ardita, do të falenderojmë shumë që ishe me ne këtë mëngjes dhe për të gjitha informacionet për sa i përket jetës sociale, por gjithashtu edhe asaj turistike të Pejës. Do të takohemi në Pejë patjetër tani. Patjetër, jeni të mirë se ardhur. Të falenderojmë shumë. Gjithë të mirat, mirupafshim. Shkëputemi nga Zonja Ardita pasi i morëm të gjitha informacionet që na duheshin për Pejën. Mos u largoni nga Boeing 104.6, kemi ende shumë gjëra për të diskutuar. Kemi miq të tjerë për të takuar dhe ndërkohë ju kemi pyetur pushime në mal apo në det. 069 4000 103 numri telefonit.